Ai ma kryvi atë punën në shtratë me ndryshe nga të gjithë të tjeret që kam provuar. Tani jam 17 vjeqe, por kur njoha lafderimin isha shumë e re. Isha transiruar në një shkoll të re, isha 14 vjeqe dhe në klasë të tëtë. Flokët gjithmon i kam patur shumë të gjata, sepse në naime nuk me lejonte që ti prisja. Jam shumë simpatike, por edhe shumë endrojtur. Ai në atë kohë, pra lavderimi, ishte 16 vjeç. Nuk para flisja me djemt sepse isha e turpshme. Ishte shumë i zhvilluar dhe më simpatiku i shkollës. Ndërsa mua me vinin të gjithë qunat e shkollës nga pas, në anën tjetër të gjithë gocat që me për lavderimin. A i me shikonte, por nuk me kishte propozuar as njëherë. Një ditë shoqa ime me tha që e pelqente dhe kë ishte justifikimi i duhur për të takuar atë, gjasme që ti thoja që ajte lidhej me shoqen time. Duke qenë se ne jemi në shkollë private, nuk kemi as edhe një orë përshim, prandaj e takova në mëngjes. A i duke i shumë i ashpër në aparens të parë, por buzëqeshi kur i thash që doja që të flisja me te sa po e mori vesh për shoqen time, me tha që ishte i lidhur dhe e donte të dashurin e ti. U mërzita sepse tjetër gjë prisjan nga ai. Me von i ruajtem kontaktet si shok. Vitin tjetër, fjalet e bukëra të një djali 24 vjeqar, i cili ishte 10 vite me i mason onë, me prishën mendjen. U lidha me nërtilin ishte i pjekur dhe me betohej që e kishte seriosisht. Qëndruam 7 muaj se bashku dhe sa do që e pelqeja nuk e shtyja do të me te përshkak të gjelozise ti të tërbuar. Lavderimi e kishte parë shpesh në që aj me priste me makin poshtë shkollës. Pikërisht pas ndarjes se parë nga anajime me sova se edhe lavderimi ishte ndar nga e dashura ti nështë dhe vazhdoan të lidhjen paralelesht me dy vajza nga klasa ime. Me lavderimin, filluam që të flisnim me kunja, dhe unë u lidha me diket tjetër si për inat të ti. A të djalin e quenin Arben, dhe pas lidhjes e dytë, u bëra edhe me është dërvjelet. I lyva flokët, hoqa vetullat, me sova të bëja grimin dhe filova të vishesha si gocë rriturë. Te gjithë me bënin komplimenta pa fund, me hipi vetja në qef dhe e lash Arbenin për një tjetër që merej me mundje në Angli. Ishte 30 vjeç, gati sa dy fishi i sime, ndërko me lafderimin i mbaja kontakte se si shok, sepse e dia që pavarsisht se isha shumë e bukur, ai nuk do me pranonte. Prandaj kur mora vesh se ishte lidhur me një kushërirën ti me të largët me i komendja fare edhe filova të dal me shokun e lavderimit pra me shokun e ti të ngusht. Isha në moshën 15 vjeqe dhe isha lidhur 4 herë me 4 djemë të ndryshem dhe me shokun e ti të ngusht i binte që ishte hera e 5. Kur erdhan nga kursi i kimis, mora vesh se lavderimi ishte zën me atë djalin me grushta. Këtë vit në filim të shkollës, shkuam gjithë në gjimnaz në një lokal. Filoj të me nga smonte prënari i lokalit dhe shkova në banjo, sepse s'kisha dëshirë që t'ja varja. Po shihesha në pasyr dhe busjeshja e kenachur me pamjen time. Rastisa me lavderimin aty, me vështrojnë dryshe kësaj radhe, me shembi gjithë botën, o ofrua dhe me tha, qëfar jeti, a je një kukull e bukur apo një lodër? u zbeha në fetyr dhe nuk gjeja do të fjal as guzim për të parë në sy. E pastaj aj, vazhdoj duke me thënë, mos ndoshta je një vajz e përdal që nuk meriton respekt sepse ti nuk ke respekt për vetën të ndë. U bëra kesh, unë pivan nga këto fjal, dikuan aj shumë sa që e u reja vetën. U largovan nga shoqiria dhe qëndroja vetëm. Isha ulur duke ledzuar, Kur pas një muaj, aj erdi për balmeje. Me fal për ato që të thash, me tha aj, nuk është puna ime që farë bënë ti me jetën tënde. Filova unë duke qarë, me vinë të keqë për vetën. Aj mbushi sytë me lotë dhe me kthe u shpinën që mos ta shihja. Pastaj u kthuja dhe me tha, a do që të të shoceroj në shtepi dhe që të më urosh edhe për veturin e re që kam blerë. Peranova unë dhe me shoqeroj. I shkembyem numrat e rinj dhe ndihesha shumë dryshe pra në ti. Duke qeshur një dit, me të madhe, u ofruam shumë dhe aj me puthi. E shtyta instiktivisht dhe aj me kërkoj falje. Pas mesimit, me ftoj që të shkonim në një kafe. Aty aj me shprehu dashurin, pra lavderimi, me thoshte që kishte ko që kishte filuar të ndjente për mua. Më rodhen lotët se ishte e vetë mja gjë që nuk e prisja. Vendosëm që të lidheshim. Shkova një javë nga kushërira dhe një ditë mbylla telefonin se mëra bateria. Erdhit të kushërira ime dhe ajo dolin nga shtepia sepse e dinte për lidhjen tonë. Sa po ajo doli, a i filoj me të shara nga rëpt. Me ke ke shkuar që të shqyhesh, me tha lavderimi mua. I hapa sytë dhe i thashë, Qëfar thua ore? I thashon me gjusëm zeri. Me ke e shqyer, për shëri me pys të Me ndonëte që kisha qenë duke kryer atë punën me ndokend, gjatë kohës që nuk ja kisha hapur telefonin që me kishtë e rënë bateria. Dili ashtë i thash. Ai me ngriti me një dorë dhe me hodhin bi divan. Uli pantalonat që të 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 kontroloj. Me thaj mua. Donte që unë të ulja pantalonat e mija, qajti me shihte nëse kisha ndoj një gjë dhe ajta verente që e kisha kryrat punen gjatë asaj kohe. Mbeta e shashtisur, me uli a i pantalonat dhe ma futi njerin gësht aty të këzogu E shtyva sepse me dhëmbi a vendi aty poshtë, dërsa a i u prish para syve të mi për dy sekonda. U të shumë, s'kisha par ndo njëherë aqë të madhë atë shkopin që kishte lavderimi. Shkoj në banjo dhe doli dhe u largua duke me kërkuar falje për veprimin e shëmtuar. Të nesërmen në dark, i telefonoj ku time për të thënë që do të vinte e të me merte nga ora një mëdhjet e natës. Ajo me lejoj me një kosht, që unë të telefonoja kushëriren rrështë 30 minuta dhe ti tregoja që isha mirë. Dolla me lavderimin, hipa në makin dhe prisja që të shkonim në ndonjë lokal. Makina dhe vijoj rrugën dhe ndaluam para një palati. U friksova pak, por ajt me të regoj disa dokumente dhe me tha, do vish të shohesh shtepin time. Babaj i ti ja ishte hedhur, kretë banesën në emrin e ti. Hipa lartë dhe saupa u habdera, e gjithë dhoma ishte embushur me të rëndofila. Vetë kuptohej që limi, i ati dedikimi. Filuam që të putheshim, po putheshim si të shmendur, dërsa aj filoj që të me kafshon të buzet, pastaj edhe qafen. Filova ta puthja edhe on, me hoqi bluzën, pastaj me shtriju atë. Filoj të me thifte dhe të me kafshon të fort të këshafa, pastaj edhe krahrorin, dërsa unë filova që ta lepia edhe unë të gveshi. Me hoqi pantalonat, pastaj filoj të me kafshon të, edhe gjokshin tim të vogël. Zbërthe u kemishin e vetë, dërko që unë i zbërtheja pantalonat e tia. Po e puthja të gjokshi, dërsa a ju ullë të me puthte edhe kofshet e po ashtu edhe këmbet. I hoqja pantalonat dhe kur buzet e mija arriten të këfundi i barkut e ti, a ju prish vetë me hoqi edhe breket dhe filloj që të me puthte aty të këzogu em. me vind të tërpë që të lejoja por a i kem bërngull të shumë. Filoj të me lepinte aty të gëzogu dhe on e humba fare. Bërtisja me të madhe, bërtisja si e qmendur nga knajsia. Pas 10 minutash që a i po vazhdon të lepirjen, isha bërë qull dhe i thoja, të lutem ma fot atë shkopin tëndë se po vdes për ty. A i me puthi dhe me la shien timen bibus. Jo direkt me tha, nuk do të afos kështë shkopin, sepse do të ndjesh dhimbje sepse shiko se sa ka mon, do shta ti nuk je suar me këtë madhesin time. Filoj a i duke me futur vetëm dy gishta të këzogu em, u të shmenda e kafshoja, bërtisja, e puthja dhe nuk e kontrolloja do të vetën. A i filoj që të më shqyën të me gishta, dërsa unë e dëshiroja shumë dhe si filova që tja lepia atë shkopin e ti, Aja nisi të renkonte, filoj aji të bërtiste dhe ndërko që unë e thithja dhe e lepia me shtriu poshtë dhe këmpet e hapura i vendosi të eksupet e ti. Me kafshon të buzet sepse unë bërtisia fort nga dhimbjet, i thoja që ta hishte për aji me thoshte me lerë që të ta shpoj dhe i në fond. Filoj që atë shkopin e ti ta fushte dhe i në gjysëm dhe kur filova që të qaja më thaë a do që të ta hes? Jo i thash, vazhdo. Kur ma futi të gjith atë shkopin e ti, brenda zogot tim, me dhembi ashtë shumë sa që u me gjithë shpirt. Pas meje edhe ai u lerinte, që ndruam kështu një cop herre. Ndihesha e shqyër, isha skuqër në fityr dhe sytim baja të hapur drejt avanit. Ndjeja që disa njollat e kuqe po me rridhnin nga zogu imë nuk ishte hera a parë, por madhësia është kopit e ti me kishte shqyër sa që me dollen edhe disa pika të kuqe. Nëse doni të ndëgjoni historin dhe i në fond, bëj një like, nëse doni të përfundoj historin këto, bëj subscribe, të gjitha ta që duan të vazhdoj historin dhe i në fond, bëj like video